Daj Osmanë donte një këngë, e Hanze e Kriste qyftelis, kurse Adem Jashari gjithmonë e shoqëron të vlajnë e ti. Përsëri biseda për të kaluarën dhe të tanishme në kombi ton. Hamzjashari fliste për trimëri të heronve kombëtar, po që shpesher kishin ngelur të vetmuar, kurse Daja Osman i akthente se me demokraci nuk fitohet liria. E biseda vazhdonte deri në orët e hera të mëngjesit. E që shtu taj, e dina se din, a me delia, me saki të shku me dhe përpeshi. Pik not, veç e ka një zoni në au, heq kush djallë, se në ranë shkije. Para, 83 vjet e përbohën. E na sërën këtë dit, dhenë se me mlerë men, vinë 3-4 shkije, miletë keshe në një furë dëmërë, e rathakojnë një shpi, e hin, e brim rër, e piskom, e kur zden me thonë shkojti një mëjqë ati vlovë. E thonë, bada, s'kam dosh dikur atat part, ishin kont ligjë, se si shumet në shkona, as dashtën atas për dëmë nasër. Hajde tash e bojmë një analizë këtë. A kërë matë furë të atat herë, pa ditë shkrim lëgjim, letrat të hërgja vduhë në qume i ledzuja të fëpi, kërë ja kanë qu bëth pe ushtëria, pe i gërbetja të fëpi. E në asët kemi djemë, kemi djetarë, të i morë, pe profesorë, magjistra, doktora, akademika, trongut bët nërë, edhe i kemi shti vesh lesh. Shkallë të dera. Dhe i kur dhe me dëru kështu ma? Sa dike në hi rrugës demokratike, po me nëjmi se me biseta shirojt vatanin. Po i vatanin me demokraci shirojt? Po i në biseta me njerët pak, kështë është këllarë që për e marit. Akademiki po është luft zumë, burgosit politiqarë luft zëmë, i zëmë për popër luft zëmë, po me nëjmi që luftën dhe që abojmë, Dësa që nuk dinë bëjë, a i duhet vetë qaj me i pri rrugës për fatën e poplës, që e ka zgjith poplës. Dhe poplë janë masi, po këta të mënua me qështë, dikushit e tim e na prime masyne. Kjo është i përshinje? Gjithë mund shkabi pa besu, po.